Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Qeveria gjermane kërkoi Bundestagut zyrtarisht që të votoj pro hapjes bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Top Channel disponon letrën e ministrit për Europën Mikael Roth, ku tregohet se Shqipëria i përmbushi kërkesat. Paralajmërimi kryeministrit Rama për ata që do të tentojnë të dëmtojnë zgjedhjet se do të ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara dhe në Bashkimin Evropian, duket se bazohet mbi një ligj amerikan të miratuar në 12 janar të 2004, kur në presidencë ishte George Bush. Shqipëria renditet në mesin e vendeve më të kërcënuara nga lajmet e rreme, në një grup me Maqedoninë e Veriut dhe Turqinë. Pothuajse të gjitha vendet europiane janë në sulmin e fake news, por Finlanda është shembulli i një vendi që e përballon dizinformimin. Janë zbuluar tashmë emrat e kompanive që synojnë të marrin me koncesion termocentralin e Vlorës. Investimi prej $130 milion ishte i papërdorshëm që nga ndërtimi i tij koncesionarit do t'i duhet të ndryshojë dhe teknologjinë. Qeveria federale e Gjermanisë i kërkoi Bundestagut zyrtarisht që të votoj pro hapjes bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Top Channel disponon letrën e ministrit për Europën Mikael Roth, ku tregohet se Shqipëria i përmbushi kërkesat dhe ka avancuar me reformën në drejtësi. Përfaqësuesi i qeverisë së zonjës Merkel shkruan se është edhe në interesin e Gjermanisë dhe Bashkimit Evropian nisja e këtij procesi, ndërsa flet edhe për rrezikun e faktorëve të tretë si Rusia, Turqia apo Kina. Qeveria gjermane i kërkon Bundestagut gjerman të marrë vendimin për hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Union. Mikael Roth, sekretari i Shtetit për Europën në Ministrinë e Jashtme gjermane, i është drejtuar me anë të një letre Bundestagut. Ai shkruan se pas dakordësisë në konkluzionet e Këshillit Evropian të 26 qershorit në vitin 2018 për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, që përcaktoi datën për hapjen e negociatave në qershor të 2019-s, kemi kërkuar rezultate më të prekshme për progresin mbi reformat për Shqipërinë në 5 fushat kryesore të drejtësisë, administratës publike, luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe të drejtave të njerëzit. Qeveria federale është e mendimit që Komisioni i BE-s do të japë një rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave të pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pas publikimit raporteve për vendet, do të vlerësohet se sa korrespondon analiza e Komisionit të BE-s për rishikimin e reformës me vlerësimin e qeverisë federale, dhe do të informoj Bundestagun gjerman rreth qëndrimit të tyre. Por jo vetëm Komisioni Evropian ka lajmëruar qershorin e këtij viti si kohën kur do të merret vendimi. Edhe presidenca rumune e Bashkimit Evropian synon vendimarrjen në Këshillin për çështjet e përgjithshme në 18 qershor 2019 dhe në Këshillin e BE-s në 20 dhe 21 qershor. Ministri gjerman i tregon Bundestagut se Shqipëria dhe Maqedonia Veriore kanë përafruar legjislacionin e tyre me kërkesat e Bashkimit Evropian dhe vazhdojnë me vendosmëri për të përparuar dhe arritur rezultate të prekshme. Në rastin e Shqipërisë, do doja veçanërisht të theksoja arritjet e thella dhe të nënvizoj reformën e pashembull gjyqësore, veçanërisht në shqyrtimin e gjyqësorit. Për gjyqtarët dhe prokurorët, Shqipëria ka bërë përparim të ndjeshëm. Deri tani pothuajse 100 persona janë kontrolluar, duke përfshirë të gjitha 57 rastet prioritare. Janë marrë 97 vendime, 19 njerëz kanë dhënë dorëheqjen e tyre nga procesi. Ministri gjerman informon Bundestagun për rezultatet e vetingut në Shqipëri me largimin e njerëzve të drejtësisë së korruptuar. Ai shkruan se gjykata kushtetuese do të jetë plotësisht funksionale përsëri në gjysmën e dytë të vitit, dhe me institucionet e krijuara rishtëzi, rruga është gjithashtu e qartë për krijimin e një strukture të veçantë për të luftuar po kështu korrupsionin dhe krimin e organizuar nga Byroja Kombëtare e Hetimeve. Përveç kësaj, shkruan Roth, qeveria shqiptare ka paraqitur një ligj për reformën zgjedhore dhe ka ngritur një grup pune ad hoc, zhvilluar së bashku me opozitën dhe nën vëzhgimin e OSBE Odirit. Do të doja të theksoj edhe një herë që ky do të jetë një vendim vetëm për hapjen e negociatave për antarësim në BE, jo një vot për pranimin në BE të dy vendeve. Rruga drejt pranimit është e gjatë dhe i nënshtrohet kushteve të qarta. Pra nuk funksionon as pak në lidhje me një pranim automatik, por më tepër për fazën e parë të një procesi që kërkon vite për të përjetësuar. Kjo procedurë ofron siguri më të mirë për përkushtimin dhe angazhimin në të gjitha reformat, si dhe të vazhdohet në mënyrë të besueshme dhe të qëndrueshme. Kjo është edhe në interes të sigurisë për vendin tonë. Arsyeja tjetër për të cilën qeveria federale shprehet pro hapjes së bisedimeve për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut lidhet edhe me faktorët e tretë. Një vonesë e vendimit nga vendet anëtare do të rrezikojë zhvillimet pozitive në rajon,
Do të nxjisë paqëndrueshmëri dhe do të fusë lojtarë të tjerë si Rusia, Kina apo Turqia. Reforma substanciale e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe interesat tona gjeostrategjike dhe të sigurisë flasin në favor të hapjes së negociatave të pranimit në BE me të dy vendet në qershor. Paralajmërimi kryeministrit Edi Rama për ata që do të tentojnë të dëmtojnë zgjedhjet se do t'ju ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara dhe në Bashkimin Evropian duket se bazohet mbi një ligj amerikan të miratuar në 12 janar të vitit 2004 kur në presidencë ishte George Bush. Edhe në listën e zezë të dënuarve për krime zgjedhore, të cilëve do t'u hiqet përgjithënjë e drejta e hyrjes në Shtetet e Bashkuara dhe në Bashkimin Evropian. Kjo ishte deklarata e kryeministrit Rama një ditë më parë, si një paralajmërim për ata që thonë se do të pengojnë të bëhen zgjedhje në 30 qershor, por edhe personat që i ndjekin. Mesazhi i tij nuk ishte vetëm për Bashën, Berishën apo kryemadhin, por kryeministri tentoi të paralajmëronte mbështetësit e opozitës që mund të përdorin forcën për të ndaluar zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Por cili është ligji ku u bazua Rama për mosdhënien e vizës nga SBA për ata që tentojnë të pengojnë zgjedhjet? Gazeta Shqip tregon se i gjithë arsyetimi i shefit të qeverisë lidhet me Presidential Proclamation 7750, seksioni 1. Ky është ligji 7750 dhe ka hyrë në fuqi në 12 janar 2004, kohë kur shtëpia e bardhë drejtohej nga George W. Bush, dhe aty thuhet se i pezullohet hyrja si emigrant ose person jo emigrues me qëllime turistike, individëve të përfshirë në skandale korrupsioni ose atyre që përfitojnë prej tij. Zyrtarëve publik ose zyrtarëve të mëparshëm publik. Keqpërdorimi me fondet e të cilëve është ndërhyrja në gjyqësor, proces elektoral ose procese të tjera publike, kanë ose kanë patur efekte serioze negative në interesat kombëtare të Shteteve të Bashkuara. Lista e zezë hartuar nga Departamenti i Shtetit për Shqipërinë ekziston në fakt, dhe në të parët u futën shumë emra të drejtësisë, të cilët më pas vettingu i shkarkoi, por në listë janë edhe politikan. Më i fundit u bë i ditur nga zëri i Amerikës dhe ishte numri 2 i LSI-s Petrit Vasili. Debati i fundit politik ka hapur edhe diskutimin nëse duhet të ndryshohet sistemi zgjedhor që aplikon Shqipëria shumë kush, bën përgjigje sistemin proporcional rajonal me listat mbyllura për një dominim absolut kryetarëve të partive. Nisma për ndryshimin e sistemit po përgatit edhe një peticion për të detyruar politikën të marrë parasysh kërkesën e tyre. Prej më shumë se 2 javësh një nismë për ndryshimin e sistemit zgjedhor ka nisur në Shqipëri. Këtë të diel në sheshin Skënderbej në Tiranë, komuniteti shqiptar zëri i arsyes ka nisur mbledhjen e firmave. Ira Kurti, iniciatore e kësaj nisme, thotë se ndryshimi duhet të nisë me listat zgjedhore të hapura. Këtu nuk është respektuar kushtetuta në disa pika. E para punës, populli duhet të ketë një marrëdhënie direkte me përfaqësuesit në parlament, të cilën nuk e ka. Listat duhet të jenë të hapura dhe gjithashtu të përfshihet edhe shoqëria civile. Gjithashtu ajo vë në dukje dhe mos pjesëmarrjen e diasporës në procesin zgjedhor. Gjithë përfshirja në votime që e kërkon në një parë i kushtetutës, kur diaspora nuk është e përfshirë tani për tani dhe duhet që të përfshihet sepse janë interesa, 70% e përputhësisë është jashtë kufive dhe kanë interesat në Shqipëri. Por vetë qytetarët përse e mbështesin këtë iniciativë? Sepse unë duhet të votoj për njeriu, unë jo për partinë. Që nëse pas nesër ajo që e zgjedhun të më përgjigjet mua, të më presi. Ne nuk njohim kush deputeti jonë me këtë qaniavë. Kjo është bërë një politik pak sigur këta po mendojnë vetëm për veten e vet, nuk pushon ndonjë person që thoj po populli jon ku shkon, si është. Sepse ky është hapi i parë që kryetarët e partive të mos jenë zotërit e fateve tona. Deri më tani janë mbledhur më shumë se 150 firma, të cilat do t'i bashkohen atyre të peticionit të nisma thurje. Në Vlorë ndodhet një termocentral me një vlerë prej 130 milion dollarësh. Ai nuk është vënë në punë dhe rezultoi se ishte një projekt i gabuar ndërsa psoi dhe një defekt në impjantin e ftojës. Qeveria Berisha në vitin 2011 e futi në konservim dhe nuk u prodhua asnjë kilovator energji elektrike. Tani synohet vënia në punë e tij nëpërmjet një tjetër investimi duke e përshtatur nga naftë në gaz. Gara për dhënien me koncesion të tecit të Vlorës po shkon drejt fundit. Burime nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë thanë se janë 3 oferta nga kompani të huaja të cilat po shqyrtohen. Betejë finale po zhvillohet me shoqërisë turke Çalik Energji dhe asaj greke Mitilineos që kanë ofruar rreth 70 milion euro secila. Oferta më e lartë nuk është vendimtare pasi në shpalljen e fituesit nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të merret parasysh komponenti teknik. Kompania e tretë IE Energji nga Izraeli ka ofruar rreth 50 milion euro dhe nuk ka kaluar pragun minimal të ofertës financiare
që është 58.7 milion euro. Koncesioni është 20 vjeçar dhe fituesi duhet të marrë përsipër riparimin e defekteve të tecit, si dhe të ndryshojë sistemin e turbinave nga me naftë që është aktualisht në gaz natyror për të ulur kostot e prodhimit të energjisë. Furnizimi me gaz do të mundësohet përmes lidhjes me tubacione me gasjesin Transadriatik, i cili ka stacionin e pompimit në Fier. Deri më tani termocentrali Vlorës është një histori dështimi në Shqipëri. Ai lindi si një ide e Bankës Botërore në fillim të viteve 2000, e cila më pas organizoi dhe procedurat e tendrit. Vepra u ndërtua nga kompania italiane Tecnimonte, e cila u pagua $130 milion nga paratë e taksapaguesve shqiptar. Që nga viti 2011 teci Vlorës ka qenë në konservim pa prodhuar asnjë ditë energji elektrike për shkak të problemeve me sistemin e ftohjes dhe kostës së lartë të prodhimit të energjisë me naftë. Në veri të Kosovës sot u organizuan zgjedhjet për pushtetin lokal në 4 komuna me shumicë serbe. U votua për shkak se kryekomunarët dan dorëheqjen, por me sa duket edhe ata që do të fitojnë nga zgjedhjet e sotme do të japin sërish dorëheqjen sapo të fitojnë. Do të lidhemi tani me Alberta Hashanin, e cila së bashku me operatorin Liri Kosova do që procesin në veri të vendit. Alberta, të përshëndes, si shkoi ky proces votimi? Përshëndetje për juve dhe të gjithë shikuesit të Top Channel. Aktualisht jemi në komunën e Mitrovicës, derisa në zgjedhje kanë qenë edhe 3 komuna të tjera të veriut të vendit, ka qenë komuna e Leposaviqit, Zveçanit dhe Zubin Potokut. Nga ajo që është raportuar nga Komisioni Qendror Zgjedhor se kanë qenë 23 raste të votimeve familjare, 2 rasteve të personat që kanë tentuar të votojnë 2 herë, ndërsa 5 rastet e tjera kanë qenë ku personat kanë tentuar të votojnë jashtë akutive të votimit. Derisa nga policia e Kosovës është raportuar se situata ka qenë e qetë dhe pa asnjë incident në secilën komune, të cilën janë mbajtur pra 44 qendrat e votimit gjithsej. Cilat kanë qenë reagimet e serbëve dhe çfarë do të ndodhë me kandidatët që do të shpallen fitues? Do të dorëhiqen dhe ata? Me qenë se arsyeja pse kanë dhënë dorëheqje pra 4 kryetarë të komunave veriore ka qenë pikërisht për shkak të vendosjes së masës mbrojtëse 100% në nëntorin e vitit të kaluar, qeveria e Kosovës nuk ka asnjë lloj garancie se këta kryetarë komunash do ta mbajnë postin e kryetarit nëse do t'i fitojnë zgjedhjet. 3 nga 4 kryetarët janë të njëjtë, ndërsa vetëm kryetari i Zubin Potokut është person tjetër i cili do të kandidojë. Nga ajo që e kemi gjatë për një prononcimi nga ish kryetari i komunës së Mitrovicës së Veriut, i cili po ashtu është kandidati i sërishëm Goran Rakić, është thënë se pas përfundimit të rezultateve dhe pas dhënies së bërjes publike të rezultateve do të konsultohet me presidentin serb Aleksandar Vučić për të treguar vendimet të cilat do t'i marrë në vazhdim. Aktualisht, konferenca e fundit që është mbajtur në ora 16 është raportuar se kanë qenë vetëm 19.000 qytetarë të cilët e kanë shfrytzuar të drejtën e tyre për votim, apo 35% e qytetarëve me të drejtë vote. Alberta Hashanit, falenderoj për këto informacione knasove. Le të ndjekim edhe disa reagimeve të shqiptarëve dhe të serbëve në veri të Kosovës, por dhe kandidatëve serbë që si shtam thonë se mund t'japin dorëheqje nëse fitojnë zgjedhjet. Disa komisionerë nuk e kanë pas të qartë se me cilat dokumente lejohet të votohet, gjithsesi nga KQZ-ja janë njoftu dhe zyrtarisht. Zëvendës komandanti i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut Besim Hoti ka treguar se procesi ka kaluar i qetë, derisa kishin angazhuar mbi 650 trupa policor për menaxhimin e procesit zgjedhor. Deri në këtë moment kur ne po bashkëbisedojmë, policia e Kosovës nuk ka marrë asnjë njoftim dhe asnjë thirrje lidhur me çfarë do lloj parregullësi ose me çfarë do lloj incidenti që mund të ketë bëj lidhje me procesin zgjedhor. Votuesit nga komuniteti serb janë shprehur se duan që problemet të zgjidhen një herë mirë. Inshallah bëhet mirë të zgjidhet çështja e Kosovës, por të jetë edhe në interesin tonë, jo vetëm të shqiptarëve. Derisa një pjesë e madhe e shqiptarëve hezitojnë të shprehin mendimet e tyre për situatën dhe qeverisjen komunale. Disa se janë adekuate të mirë boll, po disa unë zgjidhëm pse i qesim pse ky zgjedhor, këshilli zgjedhor pse i qet që ta si ka dhënë të reki. Ish kryetari i Mitrovicës veriore, një herësh kandidat për zgjedhje Goran Rakić, ka thënë se pas publikimit të rezultateve do të konsultohet me presidentin serb Aleksandar Vučić, duke mos e përjashtuar mundësinë e ridorëheqjes.
Pas përfundimit të zgjedhjeve do të shohim se si do të jenë rezultatet, ndërsa vendime se si do të vazhdojmë do t'i marrim Aleksandr Vučićin. Ne shpresuam në mirëkuptimin e zyrtarëve të Prishtinës e veçanërisht nga bashkësia ndërkombëtare në heqjen e taksës dhe shpresojmë që pas këtyre zgjedhjeve taksa të hiqet. I pyetur nëse do të vijë shefi i të ashtu quajtur zyrë për Prishtinë në Serbi Marko Đurić, Rakić ka thënë se kanë qenë në pritje të tij, por nuk i është lejuar hyrja në Kosovë. Alberta Hashani, Top Channel, Mitrovice, Veriut. Në Prishtinë dje u organizua një takim me 200 gra nga Shqipëria të cilat janë martuar në Kosovë. Ato janë bërë bashkë në një dasëm të madhe të organizuar nga ambasada e Shqipërisë. 200 gra nga rajonet të ndryshme të Shqipërisë të martuara në Kosovë janë bërë pjesë e një dasme të përbashkët. Në organizimin e ambasadës së Shqipërisë në Kosovë, ato janë mbledhur për të treguar përvojat nga më të ndryshmet gjatë viteve të kaluara në shtëpinë e dytë. Drenica nga Tropoja dhe Agroni nga Prishtina janë qifti më i ri i mbrëmjes. Ndjehem shumë mirë që jam këtu. Ne kemi 2 vite martesë, kemi dhe një vajzë nga kjo martesë, që ne gjithmonë themi që simbolizon Shqipërinë e madhe. Vajzën e tyre pagëzuan me emrin Dua. Si frut i dashurisë tonë, ndodh një krijesë, Dua, një vajzë, gocë, më fal. Edhe që është një shqiptare Shqipërisë të madhe. Muharremi, dhëndri më i vjetër në Shqipëri pranishëm në event, tregoi se iku nga fatkeqësia në vitet e 80-ta, duke mos e besuar se një fat i mirë do t'i vinte. Njoftësia me mimozën, e cilën na ka bërë pak më shumë social, me mësua dhe traditat, kulturat, sepse pa marrë parasysh se jemi të gjithë shqiptarë, po ndryshojnë. Ndoshta edhe sistemi e ka bërë pak më ndryshe. Në momentet e para kur kam ardhur ka qenë diskriminimi pozitiv që njerëzit në Kosovë kishin për vajzat e Shqipërisë. I bie që gjithmonë na lavdronin, që ju flisni bukur, që ju jeni zonjat, që ju jeni të emancipuara. Ambasadori Qemail Mingjozi u shpreh i lumtur që shumë nga gratë janë me profesione të rëndësishme në shoqërinë kosovare. Shumë prej jush kanë dhe profesione të përnderuara, mjekë, profesor universiteti, arkitekti, inxhiniere, bankiere, historiane. Megjithatë janë edhe afër 2000 vajza të tjera nga treva të ndryshme të Shqipërisë, të cilat kanë zgjedhur të bëhen nus të Kosovë. Alberta Hashani, Top Channel, Prishtinë. Në Tiranë sot mbizotronte qetësia e fundjavës me pak lëvizje me makinë, por më shumë shëtitje në zonat e gjelbëruar. Tirana ofron një sër mundësish ku banorët e saj, por jo vetëm munden t'i shfrytëzojnë për të kaluar kohën e lirë dhe kryesisht gjatë fundjavës. Një ndër këto hapësira është edhe parku i liçenit artificial të Tiranës, i cili në stinën e pranverës ofron mundësi edhe më të mëdha. E diela e kësaj fundjave e gjeti parkun të mbushur me familjar, të moshuar e të rinj, të cilët kohën e tyre të lirë vendosën ta kalonin në hapësirat e gjelbra pranë liçenit. Edhe pse fundjavë, shumë njerëz zgjodhen ta kalonin ditën e tyre duke u marrë me aktivitete sportive në park. Banorët shprehen të kënaqur me hapësirat që u janë ofruar për të kaluar kohën e tyre të lirë. Janë të mjaftueshme për ju, jeni dakord? Them që po. Po, patjetër, shumë. Janë të mjaftueshme, jeni të kënaqur? Deri diku po. I shfrytëzoni mundësitë që ofron Tirana gjatë fundjavës? Përpiqem kur kam kohë. Ju mjaftojnë hapësirat? Jeni okay? Ka hapësira mjaftueshme. Po ka. Koha e ngrohtë favorizoi edhe sheshin Skënderbej. Banorët të Tiranës, të qyteteve të tjera, por edhe turistë, kishin vendosur që sheshin ta kishin një ndër destinacionet e tyre të ditës. Më pas mund ndalim edhe ndonjë shëtitje nga liçeni. Po, janë mjaftueshme dhe ka shumë lërmishmëri, aktivitete që mund bësh. Po, janë shumë të mjaftueshme, jam shumë mirë. Tash Tirana është bërë si dikur për shembull një qytet i Ballkanit, Bukureshti. Domethënë kemi avancor si do që të jetë. Tani është edhe festivali i res dhe ne do të shkojmë të shohim aktivitetet që janë atje. Tirana na pëlqen shumë. Më pëlqejnë hapësirat, kopshtet e gjelbra, por edhe kafenet janë më të mirat. Ne vim nga pjesa veriore e Spanjës. Nga e hëna në të premte në orën 17 televizionin Top News nis transmetimin programi Ora e Tiranës. Ky program do të moderohet nga Fioralba Ponari, ndërsa autor është kolegu Sajmir Muzhaka. Nga kjo e hënë, një hapësirë dedikuar Tiranës do të vijë çdo ditë në Top News.
e Tiranës në moderimin e Fioralba Aponarit për 15 minuta vjen si një guid për kryeqytetin. Destinacionet më tërheqëse, histori suksesi, të rinje të reja me nisma të veçanta dhe reportazhe nga e përditshmja e jetës urbane. Rrugëtimi nis me një ndalesë në muzeun më të ri në Tiranë, shtëpia ku ka jetuar dhe ka shkruar veprat e tij më të njohura Ismail Kadare. Nga e hëna deri të premte në ora 17, Tirana ju vjen në ekran, ndryshe nga që keni parë deri më sot. Ora e Tiranës, do t'ju tregojmë gjithçka ndodh çdo ditë në kryeqytet. Në qytetin e Korçës u zhvillua festa e mjaltit bletëritës nga i gjithë vendi, por dhe nga vendet fqinj u bën bashkë për treguar punën e tyre, por dhe për të bërë thirrje se ndryshimet klimatike po dëmtojnë bletarinë. Mjalti i bletëve nga trevat shqiptare është sjellë në një panajër të vetëm në Korçë, ku është organizuar për herë të parë festa e mjaltit. Në ditën botërore të bletës, bletëritësve nga Shqipëria ju han bashkuar dhe ata nga trevat mbar shqiptare të Maqedonisë, Kosovës dhe Greqisë, duke sjellë në vëmendje rëndësinë e këtij produkti, por edhe në përpjekje për të kapërcyer sfidat që vijnë si pasojë e kërcënimit nga faktorë të ndryshëm të bletëve në të gjithë botën. Një promocion i jashtëzakonshëm bletarisë mbar shqiptare, që të japin një impuls të zhvillimit bletarisë vendit tonë. Që nga viti 1977 merren me bletë. Po se pate me pasion me bletarinë nuk mund të merresh. Këto bashkëpunime janë të shkëlqyera. E mbështesim Korçën që mori iniciativë për organizimin e një festivali të tillë. E shohim vetëm si një produkt që prodhon mjalt, por atë shohim edhe një si sektor për zhvillimin e turizmit rural dhe malor, si një sektor në kozmetik, pse jo edhe për një rini dhe bukurimë të ëmbël. Kryebashkiaku i Korçës Sotiraq Filo vlerësoi punën e bletëritësve, ndërsa garantoi mbështetjen për zhvillimin e aktiviteteve të tjera, duke theksuar se rajoni i Korçës mbetet një prej zonave më të rëndësishme për prodhimin e mjaltit. Aktualisht në të gjithë Shqipërinë përllogëriten 365.000 koshere bletësh, ndërsa në Maqedoni janë 242.000 të tilla. Shqipëria renditet në mesin e vendeve më të kërcënuara nga lajmet e reme. Pothuajse të gjitha vendet europiane janë në sulmin e fake news, por Finlanda është shembulli një vendi që përballon dezinformimin. Shqipëria ndodhet në një grup me Maqedoninë e Veriut dhe Turqinë. Finlanda po e fiton luftën ndaj lajmeve të rreme, e ajo çfarë është mësuar mund të jetë një rëndësi e kyçe për demokracitë perëndimore, thot CNN. Giganti mediatik amerikan i ka kushtuar një artikull të gjatë temës së shtjelluar me mjaft kujdes. Ky vend rezulton i pari në listën e 35 shteteve në të cilat u krye një studim mbi elasticitetin ndaj fenomenit të quajtur pas e vërteta. Me 76 pikë, Finlanda renditet e para në luftën kundër dezinformimit, duke u kthyer në shembull të përpjekjeve se si mund të fitohet një betejë e tillë, ndërsa Shqipëria është në fund të listës, duke lënë pasaj vetëm Turqinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ky nuk është vetëm një problem qeveritar, e gjithë shoqëria është e shënjestruar, tha Jussi Toivanen për CNN, duke shtuar se linja e parë mbrojtje sipas tij duhet të jetë edukatore e kopshtit. Por si e ka arritur Finlanda një gjë të tillë? Toivanen është shembulli ilustrues. Në qendrën arsimore për të rritur ESPO, ai u mëson studentëve të vet se si t'i dallojnë lajmet e rreme. Leksioni i paraqitur në PowerPoint me titull "A jeni goditur nga ushtria e trollëve rus" përfshin një listë metodash të përdorura për të mashtruar lexuesit në mediat sociale, manipulime përmes imazheve dhe videove, përmes të dhënave gjysmë të vërteta apo mungesës së informacioneve personale. Kursi është pjesë e një nisme kundër lajmeve të rreme të iniciuar nga qeveria e Finlandës në 2014, 2 vjet përpara ndërhyrjes së supozuar ruse në zgjedhjet presidenciale të SBA-s. Qëllimi ishte t'ju mësojë banorëve, studentëve, gazetarëve, por edhe politikanëve se si t'i kundërvihen informacioneve të pavërteta të konceptuara të mbjellin përçarje. Në Maqedoninë e Veriut, ekipi më i mirë i futbollit të Shkëndija e Tetovës. Rezultatet pozitive në këtë ekip njihen prej vitesh, ata sot do të marrin dhe kupën e kampionatit, ndërsa këtë titull e kanë siguruar që javën e kaluar në Tetovë. Për të ndjekur këtë moment ndodhet gazetari ynë Endit Tufa. Endit, përshëndes, ka fest në Tetovë sot, apo jo?
Përshëndetje, ky nuk është një fake news, tash Përshkëndia është kampione e Maqedonisë për sezonin 2018-2019, ashtu si edhe në sezonin e kaluar, është e dyti vit radhazi ku në Maqedoninë e Veriut feston skuadra shqiptare e Tetovës, skuadra e Shkëndijës. Për fat keq në të dytin vit radhazi përkon kjo festë e skuadrës së Shkëndijës me muajin e Ramazanit dhe një pjesë e madhe e Tetovës është përqindje muslimane e cila agjeron dhe për këtë arsye festa nuk është se ka zgjatur shumë. Siç e shihni, unë jam në stadiumin Ekolog Arena ku është zhvilluar dhe ndeshja pak orë më parë, por festa për dorëzimin e trofeut ka zgjatur më pak se një orë, sepse siç e shohim është dhe orari ku besimtarët muslimanë në këto momente duhet të prishin në Ramazanin ditor. Endi, çfarë do të thotë për qytetin më të madh shqiptar në Maqedoninë e Veriut kjo fitore? Kam përshtypjen që është krenaria e shqiptarëve këtu në Maqedoninë e Veriut. Skuadra e Shkëndijës është një skuadër e cila ka mbyllur kampionatin me 16 pikë diferencë me skuadrën e Vardarit, që është rivalja e saj e përjetshme, nëse mund ta quajmë kështu, skuadra e Shkupit, që është dhe përfaqësuesja e pjesës maqedonasve. Ndërkohë që Shkëndija mbetet skuadra më e fortë si sa i përket rezultateve, paraqitjes në Europë dhe nga aspektin financiar, ku duket se është skuadra që mbizotron. Jo më kot ka dhe këto diferenca pikësh, pra 16 pikë me vendin e dytë, 19 pikë me vendin e tretë, skuadër me të cilën është ndeshur dhe sot me skuadrën e Akademisë Pandev, me të cilën e mundi me rezultatin 4-1. Kështu që mbetet një skuadër siç e pretendojnë drejtuesit të kësaj ndër skuadrat më të mira të Maqedonisë së Veriut dhe me pretendime më të mëdha në Europë, duke filluar nga investimet e merkatos verore për të shpresuar për të arritur deri në zonën Champions dhe në zonat e grupeve, në fazën e grupeve të këtij aktiviteti evropian. Endi Tuva, të falenderoj për këto informacione. Në Kosovë, ekipi Feronik Elit ka siguruar titullin kampioni i Superligës kosovare.